Si në këto emisione, duke diskutu me neve, si me thonë, diskutus politik, me politikan, qeveritar, deputet, me krejt këto që a i kingu për krejt këto... Që 15 vjetë. Që 15 vjetë. Ata mermenja, ty, Fidan, që asociacioni s'ka mu bu. Nuk po menaj mua, mas shumë një deklarata që 15 vjetë. Pyetja është. Po, po të kuptej. A ka mu bu asociacioni ajo? Fatkesisht, për disa politika dhe konsiderohet mashtrimi dhe mos përgjësia fjales publike si politik e si zitoni, unë e ma nuk ka menim. A me nën që ka dikush, mas Albin Kurtit, i cili sot tha po e bëj, që refuzon me bu e i kundërshton marveshës obligimin ndërkomtar që i kena votu në kuvend. Marveshës ohrit që i ka pranu vetë Kurti. Ka dikur që i thotë se boj në asociacion, ati përshkajnë të full tash. Jo, në pasin drumë, një pjesë opozitës thotë kjo është Republika Sërbska. Po dhe është, kjo është Republika Sërbske, pas të i nuk kalëzën, a kanë me vëtu, a s'kanë me vëtu. Dëgjom, a e tha Donika Gërvalo. Po, e tha sot, manë full. Dje, tha. Dje, tha, po. Dje, tha, nëse nuk kanë kuadrët pakës së marveshës së ohrit, na përfundojme në Republikë Sërbe. Tash, pyetja është, apo dojna me full në televizionë, në diskutim publik, për diçka që është e pa evitueshme është, kushdo që del edhe thot, nuk ko me bu asociacion, sëd, o ka rren. Ka rren. Amerikant, që ata të kësit, dhe ishin, që anin kushtetuse jo, për tjera të lena një njëve, që shna kanë thonë edhe për para, bo një njëve që të hapë dvogël, hopat e mlaj, na i bojmë se, nuk jeni jo për hopat mlaj fort, nuk shuhëni, hopi fundit i madhë, i këti veni është u që këja. Masa soj, ja këna lunë, dorë, këtë gjashëm, Amerikanëve, mënyrën e etjes për para. Edhe nuk bënë farë dreme dyshu, kër e shë që i ki pas një 4 suksese, 5 suksese, renë, për vëdhe nuk ndrohet ekipi fitus. Jetu fitu, edhe pëndrën, me një farë ideje që unë e muna me blefirat.